Ky është Lular Shepuri, i cili mbeti i vrarë dje në fshatin Stom Golem të Shkodrës. Burime nga grupi hetimori konfirmuan ABC se pikërisht ka qenë 76 vjeçari objektivi i atentatorit. Ai është futur në lokalin në Qepuri dhe ka qelluar disa herë me pistolet të moshuarin, i cili prej vitesh ishte invalid dhe lëviste me karrocë. Autori ka qelluar me dy armë, fillimisht me pistolet, por ajo u bllokua. Nga trupi i ka nxjerr automatikun Scorpion dhe ka lëshuar breshërin ndaj Qepurit. Ka reaguar djali i viktimës, i cili ka qenë brenda në lokal. Ai ka qelluar me shotgun disa herë, por pamundur të neutralizojë agresorin. Autori ka ikur me një mjet që e priste disa metra më tutje. Këto fakte janë dëshmuar para policisë nga djali i viktimës. Një person i maskuar në fytyrë u afrua dhe qelloi me pistolet në drejtim të babait, duke lënë të plagosur rënd. Në ato moment u mundova që me shumë shpejtësi të futem brenda për të marrë armën e gjuetisë që e kemi me leje, por kur dola unë, autori po largohej. Qellova me shotgun, por kishte ikur me shpejtësi. Sipas djalit, autori erdhi nga ura e bardhajve në këmbë. Pasi qelloi, u largua me vrap në drejtim të mjetit që e priste. Ai i tha policisë se nuk e njihte autorin. Në vendin e ngjarjes, grupi hetimor ka gjetur 10 gëzhoja të 3 armëve të përdorura, si dhe ka sekuestruar shotgunin e përdorur nga djali i viktimës. Lulash Qepuri në 2011 u arrestua nga policia për veprat penale, kultivim dhe shitje e palikshme të bimve narkotike, dhe mbajtje pa leje e armëve dhe municioneve luftarake.